Po një ari tokë për shembull, sa kushton? Një ari tokë kushton 3.500 euro. 3.500 euro një ari? Po, me kemi edhe një villa kena, ajo është me 3 orë bërë. E që i bjen krejt komplet? 100.000 euro. Në gjdo katon që përshkojna, se cili katon e në tjetrin po vjen çmimi hala ma i lartë se tjetri. Kjo po i bjen që ndoshta po i kthehet vlera edhe fshatrave tash, po që tash për tash po ndërtojnë edhe villa mbi 100.000 euro. Si në fshat, mo qështu, dikush me bakti, dikush qështu, në për gërbet, këtë të rikë, në qytet. Hiç s'kam barak, hiç. Me konë rrethin Malisheve se në qytet, se për në qytet, me honë bashkajnë Prishtinë, ose në kush ka se hovi ju, kur në mamush me anë një zëvoj me to. Përshëndetje për të gjithë miqtë e mi nga unë Eliona. Sot jemi në fshatin Kleq të komunës së Malisheves. Ne jemi sot këtu sepse unë dashta me hap storën pikërisht këtu në kompleksin memorial të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova. Këtu janë të varrosur 62 dëshmorë. E ky vend është njëri ndër themelet e lirisë dhe pavarësisë, që shkaku i tyre ne sot flasim shqip. Hajde bashkë me mua që ta shohim nga afër këtë vend memorial. E këtu pranë jemi pranë pllakës përkujtimore të UÇK-s, dëshmorët e brigadës 121 Kumanova. Po shohim prej tyre se ka pas edhe shumë të ri. E kemi për shembull Mentor Gashin, një 15 vjeçar, gjithashtu edhe Avni Buçaj, një 19 vjeçar, e gjithashtu edhe Flamur Përteshin që e kemi të vitit 81. Gjithashtu që ka qenë 17 vjeçar. Janë këta të cilat kanë qenë shumë të ri kur kanë rënë dëshmor, e prej tyre do vazhdojmë të shohim edhe varrezat të cilët e kemi pranë. Jemi pranë varrit të Avni Buçaj, 19 vjeçarit, ku e kishim pak më herët edhe në pllakën përkujtimore. E kemi këtu pjesën e QR kodit që na tregon historinë e tij përmes kodit që është i vendosur këto. Avni Buçaj u lën me 15 gozh vitin 1980 në ladroc të komunës së Malisheves. Ai ishte luftëtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i cili u bë ushtar duke qenë vetëm në moshën 17 vjeçare. E këtu të dashur miq, siç po shihet edhe mbrapa meje, jemi tek vetura e komandant Ismet Jasharit Kumanova. Kjo veturë e cila është përdorur gjatë luftës nga ta, e gjithashtu vlen të ceket se edhe komandanti i kësaj brigade kishte qenë edhe politikani i njohur shqiptar Fatmir Limaj, që sot njihet edhe me nofkën e tij komandant Çeliko. Pas kësaj, ne të dashur miq, po ecim poshtë fshatit për të takuar edhe dikon prej banorëve të këtij fshati, le të na thotë diçka rreth fshatit Kleq. Të dashur miq, gjatë rrugës që ne po e bëjmë këtu në fshatin Kleq këtë Malisheves, kemi rastin me i pa disa shtëpia luksoze me cilën po vrehen se mundet me qenë ose të pjesëtarëve të politikanëve që i kemi tash, ose ndoshta të mërgjimtarëve tonë që i kemi jashtë vendit. Gjithashtu, Kleqka po mbizotron një natyrë shumë të veçantë, shumë e natyrshme edhe e pastër, mujna me thonë. E gjatë rrugës që ne po e bëjmë këtu në fshatin Kleq, po tentojmë me pa dikon prej banorëve edhe me na tregu diçka rreth fshatit e tij. Rrugës që jemi të e bëjmë në fshatin Kleq të komunës së Malisheves, po e takojmë edhe Muharrem Shalën, një banor të këtij fshati. Axha Muharrem, përshëndetje. Përshëndetje. A jeni lodh? Jo, ka pak shtu. Qysh po kaloni këtu në katon? Po si në fshat, mo qështu. Dikush me bakti, dikush qështu. Në për gërbet, këtë të rikë. Jenë shkep, në shkaj me betë, qështu matë moshës mësme, qështu dikush me bakti, dikush. Qështu me thonë tash me që si punësh. Me qa mirë ne jo? Punë e mirë me keq. As punë fizike, as e si djemë të punë, unë shtu ka shpia. U te pe këshyrë djemë? Po i djemë, mu më një boj, po porësë më në. Po ditë, më shkur të ta në gërbet, unë qështu shka moj. As kam gjon, as me do punë shtu ka pa. Ata jetojnë në gurbet? Me të shoqën vetë të shpije. Po, ato në gurbet. Edhe njën kam kësate të punu, ndërtimtari, dytin e kam.
Sa shtëpia janë pak a shumë fshatin e juaj? Për shtëpi, so, me të regu tash, për që sa dhe shka janë qëtu, sa kusheresha e kam, me thonë 20 zia dolin, shka janë që alena për katun, nuk e di tash, sakt. Ka shumë pak shtëpi pra. Pak se e kanë shumë, me thonë që atje në katun, këtu shka janë nduk, ka një ordi asfaltit, zdia janë, me thonë, 5-6 shtëpi ma shumë. E pse po thu që e kanë shumë katunin? Pse e kanë shumë? Pse rruga shtije, je për punë, në smangat, je mjekësia, je smuja që këtu. E shumica që kanë dalë jashtë shtetit, qa po menon për ta? Shka me menon, kur s'ka vendi, kur s'marat e ndolë jashtë. Ta shtë dhe këtu për qilet puna, po kur për qilet vanë, siguria është atje ma mirë, jetat, si ngërbet mu. Si ngërbet, po. So, me qka mirë njerëzit tjerë këto? A mirë veç me bujtësi? Po dikush me dikush me bujtësi, dikush qështë. Dikush në për gërbet, unë për veti ka shpija, unë punë të lejta qështë fizike, mos djemë në për gërbet, shka të më një mujnë djemë. A kështë dalë me jetu në i herë në ju shka të mbje qështë të pone me një, dishka qështë. Në qytet, hiç s'kam barak, hiç, me konë rrethin Malisheve, se në qytet, as në banes, po kur s'ko një e mundësi. E pse s'kishe dalë me jetu në qytet, jeta në shama e drogë zori s'muja sene, kur t'i bëjsh vjetë, që së në livrit, ma dhëtë me dalë në shtaran, banes me qero, po s'jam lejnë. A dirë, kur drogë zori, si që shkanë thonë plesht, tash. Se për në qytet, me honë, bashkajnë Prishtinë, ose në fushka sovi ju, kur s'në ma mush me anë një zori me ta. Ose në rrethin Malisheve, që ne mangat, dikon po. Qa kishe me ju thonë krejt njerëzve që dalë me jetu në për qytete, e lëshojnë katunin e ty në shka me thonë, kur e lëshojnë fshatit se s'ka, që shme thonë perspektivë, shme thonë tash, në kaktës, jeta është pak ma verëson, ore i pastër, po dimi të pak problem. Shilet rruga, jes muja, është një rast me ta, tash shamull dhe baj pik leqë, për fshatit leqë ki ban 2 orë, rruga presh të dirsh, një 2 orë, po 1 orë gjysë fiks ki ban. Malisheve më shku, për thonë një rast të mjeki ose dishka. A keni pasu në herë në kësi rasi që... Ja, mos, po i kanë dëllë në kona, mo. Kanë po maki, po ju, shpesh, po, për që ta penshojnë tash. Dikush po dinë banesa, dikush kanë bon sendet, dikush verës po vinë qëtu, po dalin po vinë vesh, të vizitojnë po vinë leo, ditë në pushime. Qështë dikush më. Këtu a gjamarën përshojmë një shpit gurit nalt, e kujna është kjo? Që kjo? Po. Qëtu nga të jemnë. Kjo me gurë? Po, u da konë bashkallak, që mi konë me vllaznijë. Sa vllaznijë konë atëherë? 4. 4, e toni ende bashka i në Ja, më banë, ba i kemi marrë se që dhe shpijat, një në Gjermani, një 2, 3 jem kësa dhe më thonë, djemë që e këna qitë jashtë në Itali, diku në më qështë. E pse, Malisheva njët që rinin e vetë, fëmijët e vetë i qesin ma shumë në Itali me jetu. Pse në Itali? Se që i dilë tash, se tash atje pasu është ma siguri për punë, tash avat, që me thonë, ma siguri, ma jeta qështë. A kështë pas që a këtu këthy djemë të në Kosovë me jetu? Po, se më zëkonë vend të unë me përnu, mu qelë puna, në Kosovë, me siguria ma mija, jeta ma sigurt, se s'kam qenë mu këthy jeta, me përnu, kësha të qile puna, tash, kur qile të bëhen vend të sene, se kur në Evropë, shamë vindë të sene, ka të dole të bëhen, po, na i hangër më vjenë, unë për 50 i kam, e djemë dhe me tash janë ma të mirë në kohë, rinia të përnu, po dhëtë me dalë në Itali, në Gjermani, dikush, Zvitëra, përshka jetesës. Prej cilit vit është ndërtu kjo shpi? Kjo është para luftë matë. Para luftë shumë. Nuk e ditë sakë, në që është. Prej para luftë. Të regëm aqë pak edhe sa shka një tokë me një tokë ari? Nuk di, veshtë, nuk di, qërë, unë s'kom shqitë për veti. E ma herët sa u ka? Katonit kanë shqitë, po, vallohi, nuk di sakë sa me thonë. Se kanë morë, për s'kaj asfaltit, raj asfaltit, thënë ka vlerë, që pa vinë pa marrujnë vila, që si. Biznis me hirat maj, tani peshes. Unë e s'kam në të asfaltit. So shqitë, tash unë e vishtë trajnë. Nuk di sakë, nuk ka zohë, vallohi mishë me trajnë. Ty kur e ke marru shpin tonë, sa u ka në ari?
atëherë nuk e di që që kjo amaru, unë në kjo trulli jonë, e di që të shkaru. Por kjo atëherë, kur amaru kjo para lufte, ama sa ka shkuari tash, sa shka nuk di cak më të regu tash. Ja, Na kena 4.000 euro ore? Këtu a? Jo, Mali. Ja, dhe sa. Wallahi kanë thonë që në këmë një dhe Malia ka shku. sa keni te? Për s'ka asfaltit te 2.000 nga 3.000 që shtu këmë një. Për 4.000 zdi, wallahi. Dëbi që kanë qitë dëshajnë. Që në dolë jashtë i kanë marua, kanë je këtu. Në dolë dikush ka marane, dikush aneje, pëshesin të ukën në asfalt. Me që e kemi pranë edhe një banor të këtij fshati, është Fazli Zogaj nga ky fshat, me cilën e kemi nderin dhe kënaqësinë që të bisedojmë. Përshëndetje për juve. Përshëndetje. Si jeni? Qysh po e kaloni jetën këtu në fshat? Po mirë në konkes. Qysh është jeta në fshat? Me çka mirën e? Me bujqësi më shumë. Me bujqësi. Po. Qysh shkon një ditë e zakonshme juja këtu me bujqësi? Po mirë shkon, mirë që është me bujqësi më mirë kjo se dikon gjeti. Prej që sa kohë mirë me ju me bujqësi? Vallahi pej klasës parte. Prej klasës parë mirë ne. Gjithë. Çka keni diçka që e kujtoni prej krejt jetës juaj çështo? Po qa me thonë, që është mirë në konkes. Tregom sa kreri ki këtu? Po janë dikon një 13 cupa. 13. Po. Sa keni fitime prej tyre? Po i ka në kopalje vit i ri, zakonisht në misin më shumë i rritën për mish, kështu. Sa kushton për shembull një kilogram i mishet që ju e shet për festa, për shembull për bajram ose diçka? Ja, kështu në zakonisht vit i 3. Ani Me biçë, qysh i kanë çmimet? Në 4 erë se kena dhonë si herë. Po maksimumi 4 erë. 3 po, 4, 20. Po. E për Po shembull, në vërë sa kila, me kila. Po vallaj ka pas deri 700 kila, po, 750. Pe 400 kila deri në 800 rriten. sa i bjen me kanë çmimi nëse veç i ka 700 kg? Po i bje dikon, ja ka le 3.000. Për mbi 3.000 euro. Po. Ani qysh, a ka pas rast kur e keni shit me shumicë për shembull? Po, që ko. Ka raste edhe ka që vini parasitin qëtash për vitri. Në qitë kohë i parasitin, thët ma thësë kilat i banë, që e ba pazarin. Se në zakonisht li qëllë këtë për fusha, jo mrena. Ja ves në fusha. E brenda vitit për shembull, nëse e mbledh me komplet vitin, sa i bjen që fitoni? Po e tash të në varët sa të supa kena për me, se në kështu më shtira lep të pinjollin i tash. Urdhna? Kështu lep të këtu na nuk i shes me këtu. Se më nërën për veti. Veç bika shkenë tu. Dhe dikon 2-13.000 euro dhe. Okej, e këshill shu për shembull fshatin për me e dojnë a i herë në qytet me jetu ose Jo diçka? në në qytet jetojnë apo vinë punim këtu. Se jetojnë Cilin? Lipjan. Në Lipjan jetoni edhe vini punoni në këtë fshat? Po. A vini veç për vikend, a vini edhe ditë Ja, vetjavës? për zdet. Ai vlavi për zdet të shtu edhe unë e vi. Edhe I ti kena vjen. edhe shpija të kena banesën dhe pjanë, po. Vinë punim të. Se mos me punu në vend të. A i shikthi me jetu tamon këto në këtë fshat? Po këtë jetim, shëmicën e kohës të qënë. Të e kalim. A vini edhe fëmijët e tu për me jetu këto? A vini edhe fëmijët e tu për me jetu në fshat e krejta këto? Po, fëmija me, po, unë i kam 3 fëmijë, 2 kam në Itali, këtë djallin e kam të edhe me këtë djallin punim të bashkë, edhe me vllazni. Edhe djalli jot vjen për me punu për me jetu këto? Po. Nuk e kam problem. Ja, hes. Bili kneu qëmë. A është ma mirë me jetu këtu në fshat apo në qytet ku jeni në Lipjan? Po, për mu është ma mirë këtu, edhe për asë se ojri ndikon. Ojri. A mu është qytetë, a mu është planë, a mu është zote, hajde bo. A e kishë quna herë Kosovën për me punu jashtë dikon, në mërgim? Jone, ja. Pse? Nuk ish për mu, jam kon vizite e thminja, po ju. Ja, nuk ish për mu. Nuk ju ka pëlqy? Ja, hes, absolut hes. Unë Qa ju. kime ju thonë krejt trive që dalin në mërgim edhe këshyrin me punu atje me jetu? Po trive ju kisha thonë që ma mirë mu kysh këtu dikon me bojësi se sa atje mu bon raktari dikon.
Në rregull, faleminderit shumë. Mirë, E mi që mirë, gjatë rrugës që po e bojmë këtu në fshatin e Kleçkës, ne po shohim afër i kemi edhe disa toka që po shihet se janë në shitje. Prapa me po shihen edhe villa luksoze që janë të ndërtuara në këtë vend. E ne po tentojmë edhe pak ta marrim dikë në telefonat prej parcelave që i kanë të vendosura këtu për me na tregu se sa po shitet një ari tokë. Tash të dashur miq, është momenti me thirrë një numër prej pankartave të vendosura këtu që e kanë tokën në shitje, gjithashtu kanë edhe villa, edhe ne tash po tentojmë që ta marrim në kontakt njërin prej këtyre numrave, edhe të na tregoj rreth tokës së tyre. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Eliona në telefon. Po, A më i me ditë me kam po flas? po shetim pas. Unë jam një gazetare. Jam gazetare Eliona Ajvazi prej portalit Interen. Edhe jemi këtu në fshatin Kleçkë edhe e pam numrin e juaj në pankart që shitni toka. Edhe dasha me ju pyet sa e keni çmimin e tokës. Po në Kleçka, Po, në Kleçkë. mori të sumuka. Po një ari tokë për shembull, sa kushton? Njëri të në Kleçkë kushton 3.500 euro. 3.500 euro një ari. Po, Do më thonë, këto vite është 3.500, e që shka qenë ma heret, a keni pas edhe ma heret toka? po, këto që e këna ble mas lukë të fill. Po, bara në të ka ble, dikon në 30 euro një ori. Sa euro? Se 30 euro një ori. Dyrin 30 euro një ari, tash është 3.500 një ari. Po, A keni edhe villa, se e pam që keni edhe villa këtu në tokën e juj? po e kemi edhe një villa kena. Ajo është me 3 ori o bërë. Me 3 ari o barë që i bjen krejt komplet? Urdhna? 100.000 euro. 100.000 euro, villa bashkë me 3 ari o barë. Okej, Në pjanë, po këna morë visa për biznes. në rregull u bë, faleminderit shumë. Në tonë. 3.500 euro, një ari tokë tash, e me 3 ari tokë edhe një vill 100.000 euro. Në rregull, do të thonë është një dallim kaq i madh. Në çdo katon që po shkojna, secili katon e në tjetrin po vjen çmimi hala më i lartë se tjetri. Kjo po i bën që ndoshta po i kthehet vlera edhe fshatrave tash, po që tash për tash po ndërtojnë edhe villa mbi 100.000 euro. Pra të dashur miq, kaq kishte nga materiali që kemi përgatitur sot në fshatin e Kleçkës. Për të gjithë ju që keni dëshirë të na keni në fshatrat e juaj, na shënoni në faqen tonë këtu në Facebook. Nga Kleçka, mirëmbëjtje deri në fshatin e juaj.